Kënoj në zbashku njës 5 kumanore. Kënoj në i ri, mi shkoder e në fjet. Mi maranaj që të vetlen kure shtare agimi, e hel në liqe synin e qet. Për hap lajmin e zgjimit rezja e par, e të parat për shnetje dridhen në heshtit let. E shpet, me të lavdi që e vesh fare, shkodra, kumbon në zane, zhvur me jet. E i dil për ndere i rish prazet në shpia, ulla e lulishta, tu i njall njyra e shknia, tu i mshtjall gjithë shka, si një tis ari i hol. Skaj në skaj, si lumë gëzimi të i rëshit në sytë e vashave, qesh e mush me dritë ka qorelat e tyne, kur shkoj në shkollë.